Tregu i baktive që ndodhet në periferi të Shkodrës ka patur një fluks më të madh se në ditët e zakonshme. Qytetarë të ndryshëm janë drejtuar këtij tregu me rastin e festës së Kurban Bajramit. Menjëherë pas faljes në xhamin e Shkodrës ka nisur tregtimi i baktive. Tregtarët thonë se çmimet janë më të larta se në ditët e zakonshme, ndërkohë që sërish nuk janë të kënaqur me numrin e blerësve, pavarësisht se ka më shumë se ditët e tjera. Edhe ne sot keni dalë për të bënë tregun me ato lektorin tonë që mbajnë me mashtrojmë në fshatë. Dishka i fije ma mija është tregu, ose të se ngrasim me dite kalume, për gjithë si ekonomia është si gjithkon, a një gjuha krize, dhe kështu që njerëzit janë nevojë dhe kështu që nuk kanë gjenje, edhe të lëmosh për me lanë, nuk kanë gjenje që ti japin njerëzë që ja u dëshëllin zemrë dhe shpirti. Nuk shiten se s'ka pare kemi letë me i hangër. Po fluk s'ka mërë se po për të të meritu e mojnë bakti, po i mojnë këtë se nuk shiten. Vetë qytetarët edhe pse me një gjendje mesatare ekonomike, janë drejtuar të regot e baktive për të bërë kurban për të varfrit. E kam ble kurbanin, e kam prunë thërtore, e janë të në shërby jeshtë zakonishmi. Për Allahun e kam bëhë kurban. Kujtë të jashpërndaj? Dhe të shpërndaj fukarave. Fukarave se kja është kurban. Kurbani shpërdojt fukarave. Businessmen duhet në marën eksperiencë për nesh edhe të blenë sa më shumë e të shpërdojnë të vërfëllet. Në tregun e baktive, jo vetëm qytetarët e thjesht kanë bërë kurban, por edhe përfaqësues të komunitetit musliman apo përfaqësues të shoqatave e institucioneve të ndryshme.